do të thotë 0,25% të pagës për naftë, ndërsa në Gjermani vetëm 0,07%. Prandaj po e shihni që nëse ne kemi 600 euro, një pagë do të thotë themi mesatare, ne mund t'i absorbojmë apo t'i marrim brenda një muajit përafërsisht 340 litra, ndërsa nëse ke një pagë minimale 4.000 euro, sado që ti ke mundësinë e 4 fishimit të asaj që në Kosovë. Prandaj është vërtet një stat e cila po gjeneron efekte zinxhirore negative, është godit buxheti qytetar në Kosovë, është godit sektori ndërtimtarisë, është godit infrastruktura, por një ndër brengat kryesore që në Kosovë nuk është duke u analizuar apo nuk duke u trajtuar është fakti që po goditet bujqësia dhe sektori i bujqësisë. Viti 2025 ka qenë një vit rekord ku kemi pas më tepër se 7 miliardë euro importe, kemi pas një tkurje të prodhimeve të eksportuara, kemi pas rritje të shërbimeve dhe me këtë kosto të derivateve të naftës, nëse do të mirret ndonjë masë, atë vërtet shumë kultura pranverore do të jenë dëshirë për të parë të mbjellur apo do të jetë shumë vështirë të pas parasysh që kostja ndoshta në momentet caktuara është shumë e lartë se sa fitimi i pritur në të ardhmen. Unë besoj që duhet një dialog mirëfillt, duhet vërtet kjo temë të trajtohet me një seriozitet më të madh, sepse çdo ditë e vonuar do të shndrohet në vit humbje në të ardhmen. Sepse do të jetë shumë e vështirë të kompenzohen pasojat e kësaj neglizhence apo kësaj apatie që e ka kapluar këtë problematikë në Kosovë, po kjo është Kosova e vitit 2026. Në fakt, ka pasur një vendim të Ministrisë së Industrisë, së Tregtisë, Ndërmarrësisë dhe Inovacionit për qenë të saktë pra të mintit, mirë po ka pasur edhe përplasje, ka shkaktuar përplasje mes qeverisë dhe naftëtarëve. Nga shoqata naftëtarëve thonë që ne po atë sa